Ministria e Shëndecis ka njuftuar se në 24 orët e fundit janë bërë 1.367 testime, kurse janë registruar 120 rastet reja me Covid-19. Mësë shumë të raste janë shënuar në Shkup 63, në Tetov 14, Gostivar 12 dhe në Strug e Dibër nga 6. Instituti për Shëndet Publik ka njuftuar se janë shëruar 125 pacient. Numëri mëj mathi tyre në Shkup 82 dhe në Tetov 30. Njoftohet se 5 pacient kanë humbur betejen me koronavirusin. Bëhet fjalë për 2 pacient nga Shkupi, 2 nga Tetova dhe një nga Kumanova. Numri për gjithë shëmi të diagnostifikuarve me COVID-19 në vendin tonë shkon në 7224. Numri të shëruarve është 3324 kurse i viktimave 351. Për momentin shënohen 3596 raste aktive. Në nivel vendi janë bërë 69.426 testime.